vetëm mos harroni që është e njohur. Historia zakonisht ndodh dy herë. Një herë si dramë dhe një herë si komedi. Ju jeni në pjesën e komedisë. Teksa ironizonte opozitën me këtë frazë të Hegelit të rimarrë nga Marksi. Edi Rama nuk do e kishte menduar kurrë se historia do të përsëritej shumë shpejt për atë vet. Java që lan pas ishte plot ngjarje të cilat vun disa herë në vështirësi majorancën përballë qytetarëve, medias e protagonizmit të fortë të opozitës që braktisi kuvendin. Një qeveri vihet në provë me vendimet që merr, por edhe me qasjen që ka ndaj problemeve. Ngjarjet e javës që lan pas treguan se qeveria nuk preferon të përballet me problemet, por të shmanget atyre, duke e gjetur fajin sa tek opozita, sa tek mediat. Ngërçin e parë pati me qytetarët, një ide e fqinjit Maqedoni për të devijuar rrjedhën e lumit Radika, që do të prekte prurjet hidrike në anën e Shqipërisë, ringjalli instinktin mbrojtës të qytetarëve në të dy vendet. Kjo është miliona dollarë energji elektrike, sepse ai të merë ujtin që ne kemi nevojë në verë. Si do t'i përgjigjemi brezave nesër kur mos kenë një gotë ujë për të pirë? Po ju bëjmë me dije se shoqata dhe biznesmen të vendeve arabike kanë shkuar në Maqedoni dhe kërkojnë të blejnë ujin e Radikës, sepse nga UNESCO është përcaktuar si ujë më i pastër në botë. Atëre duhet ta falim ne këtë, a duhet të ngrihemi ne dhe t'i themi stop Radikës? Është një çështje e cila te kalon lokalizmat, të i kalon partit, është një çështje e cila ka të bëjë me ardhmërinë e kombit, me ardhmërinë e brezave. I bëjmë pyetje qeverisë së Republikës së Shqipërisë, që të ofrojë lëvizje planifikueshme të gjitha institucionet e vendit, llogarisat në fundare, për të ndaluar një herë për gjithmonë projekte të tilla që nëpërmjet të drejtat tona njerëzore dhe të komitetit Libran Emocion. Sipas zakonit, edhe për një çështje kaq të ndjeshme, kryeministri shkroi një fjali mohuese në Twitter. As fjalia e Ramës e as mohimi me zë e figurë i ministrit të linjës nuk e bindën vetë aleatin e qeverisë LSI-n, që e kishte pasur një përvojë të ngjashme me çështjen e armëve kimike. Petrit Vasili kërkoi zyrtarisht nga foltoria e kuvendit interpelancë me ministrin e jashtëm për çështjen e lumit Radika. Si dhe nga mungesa e shpjegimeve dhe informacioneve nga qeveria shqiptare, lidhur me ndjekjen që ajo ka për problemin, apo me planin që ajo ka për të ndjekur çështjen deri në fund, grupi i deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim kërkojnë këtë interpelancë urgjente në mënyrë që të njihen me mënyrën se si kjo çështje kaq e rëndësishme dhe me ndjeshmëri të madhe publike është menduar të ecet më përpara në mënyrë që transparenca dhe vënia e intereseve të vendit mbi çdo gjë të prevaloj e tjetë e dukshme për se cilin nga nësi deputet për vëndit Shqipëris, po dhe për qytetarët shqiptarët i vëndit. Kaq mjaftoi që kurështja publike të zgjohej më shumë. Me burime nga agjensi të huaja, mediat përforcuan idenë se ka një projekt për devijimin e lumit Radika. Emri projektit është Energjia Rinovueshme Lukov dhe pozicionohet në malin e Korabit mbi një kaskad ekzistuese të liçenit të Mavrovës. Projekti parashikon ndërtimin e një kanali ushqyes të mbuluar 20 kilometra të gjatë, i cili do të zhvendos ujrat nga Korabi në rezervuarin Lukov dhe lumin Cërn Kamen. Në projekt parashikohet gjithashtu një digë 70 metra e lartë në Lukov dhe rezervuari me kapacitet depozitues 39 milion metër kub. Rezervuari do të jetë brenda parkut kombëtar të Mavrovës dhe sipërfaqja e tij do të jetë rreth 1.5 kilometër katror. Në këtë rjedh parashikohet ngritja e tre hidrocentraleve. Si pas projektit, një prej pasojave negative do t'jetë devijimi rreth 2 metër kub ujë në sekond nga Adriatiku drejt detit Egje, çka do të thot 2 metër kub ujë në sekond më pak në drinin e zi. Kjo duket se i prishi jo pak Terezin kryeministrit, që nga foltoria kuvendit, mohoi sërish ekzistencën e një projekti për këtë lumë. Ne themi s'ka projekt, e jo më të ketë pastaj një vendim për të nisur në mënyrë të njëanshme një projekt në shkeljet interesit tonë kombëtar dhe të marrveshjet ndërkombëtare të ujrave, cilave ju nënshtrohen po njësoj edhe Shqipëria dhe Maqedonia dhe Greqia dhe kështu me radhë. Madje nisi një garë patriotizmi me qeverinë më parshme. Kjo është një kohë kur Shqipëria ka zotë.
Kjo është një kohë kur Shqipëria ka një qeveri që nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç se të jetë mishërimi i vullnetit të popullit sovran. A bindi sqarimi i kryeministrit? Jo mediat. Zëri i Amerikës pyeti Bankën Botërore degën e Shkupit, e cila konfirmoi se me kërkesë të qeverisë maqedonase po vlerëson projektin për devijimin e lumit Radika. Banka Botërore është duke bërë ende vlerësime për projektin që është paraqitur që në vitin 2011 e sipas të cilit sasia e ujrave që parashikohet të devijohen në kaskadën e Mavrovës do të jetë më e vogël se 2 metra kub për sekond. Sipas Bankës Botërore, kjo sasi është më e ulët se sa parashikon marrëveshja për administrimin e ujrave midis Shqipërisë dhe Maqedonisë. Por me që devijimi i ujrave prek edhe vendet fqinje si Shqipëria, Kosova dhe Greqia, këto shtete duhet të informohen në bazë të rregullave të Bankës Botërore. Sot jemi këtu së bashku për të sqaruar një asgjë, në fakt. Por për këtë asgjë, kishin udhëtuar të premten drejt Tiranës dy ministra të qeverisë së Maqedonisë, ministri i ekonomisë Valon Saracini dhe ministri i mjedisit e planifikimit hapsinor Abdilaqim Ademi. Ministrat e Maqedonisë garantuan respektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, por pranuan publikisht se ka një projekt mbi të cilin po punohet, siç konfirmoi një ditë më parë edhe Banka Botërore. Projekt final ende nuk ka. Është duke u punuar nga një kompani ndërkombëtare dhe planifikohet të përfundoj në gjysmën vjetorin e parë të këtij viti, apo deri në fund të muajit qershor. Po që se qeveria shqiptare nuk jep pëlqim në lidhje me projektin final, them edhe njëri i cili duhet të përfundoj deri në fund të muajit qershor, atëherë ky projekt nuk mund të realizohet. Një skenimi me 5 ministra për të mbrojtur qëndrimin e parë mohues të kryeministrit Rama, e mobilizimi i tyre ngeci, kur ministrave Koka e Bushati u desh të shpjegonin se përse këtë asgjë nuk e kishte kuptuar as vetë LSI-a, që kërkoi një interpelancë me ministrin e jashtëm. Paraqitet antari kabinetit në seancën e radhës, në rastin konkret ministri i punëve të jashtëm, në parlament është prerë qartë e respektit plot që ka ekzekutivi ndaj parlamentit, ndaj sovranit, një praktikë të cilën për fat keq ju e dini mirë nuk ka ekzistuar me majorancën e shkuar. Kërkuam mos ndodheni në atë ritualin e vazhdueshëm të opozitës, pse nuk i kemi sqaruar shqiptarët. U vonon në këtë rast. Dhe bëm vetë të sqarojmë shqiptarët, prandaj jemi sot këtu për të sqaruar shqiptarët, pra bëjmë dhe opozitën dhe qeverisë. Shmangja e problemit duke u fshehur pas opozitës nuk e mbuloi dot një tjetër fakt. Historia me Radikën na provoi sërish se kryeministri Rama ka një marrëdhënie të vështirë me të vërtetën e transparencën. Në çështjet e brendshme, gjithçka mbetet në kuadrin e përplasjes me opozitën, pas së cilës është mësuar të fshihet për çdo vendimmarrje. Gabimet trashanike apo të qëllimshme të qeverisë Berisha nuk mund të bëhen dhe nuk do të bëhen nga qeveria jonë. Përkundrazi, jemi në një konsultim të plot dhe kemi situatën të qartë dhe nën kontroll. Kurse në rastin e politikës së jashtme, ashtu si për çështjen e armëve kimike, me këtë nivel diletantizmi, Shqipëria po bëhet sërish qesharake. Ajo që nuk ka kuptuar ose nuk po e artikulon dot, pas informacionit të marrë nga homologët Maqedonas, është se tashmë duhet përgatitet seriozisht për qershorin, kur projekti i Radikës do t'jetë gati. Por historia po përsëritet edhe me video për Edi Ramën kryeministër. Mallkimi i pamjeve filmike që i dhanë shkakun për protestën tragjike të 21 janarit të para 3 viteve, duket se do e përndjek Edi Ramën deri në karrikën e kreut të ekzekutivit. Pas asaj që ndodhi në zgjedhjet e pjesshme në Korçë, u ngritën pikpyetje të forta publike mbi mënyrën se si të majtët fitojnë garat zgjedhore. Pas videos së Korçës, një tjetër video do zbulonte një skandal tek drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Duket sikur Edi Rama e ka parandjer dhe ka punësuar si këshilltar të vetin, pikërisht ekspertin e videos Meta Prifti, ekspertizën e të cilit e kishte refuzuar në opozitë. Historia përsëritet dhe është ky ekspert, tani këshilltari Ramës, që shfaqet në ambientet e tatimeve bashkë me një tjetër ekspert, deputetin e LSI-s Spartak Braho. Nuk
Nuk është e lehtë të shpjegohet se pse një grup personash hyn në dhomat e serverit ku ruhen të dhënat e bizneseve ditën e premte dhe dalin që aty në orën 6:50 të mëngjesit të së shtunës, të datës 16 nëntor 2013, atëherë kur administrata nuk punon dhe në duar kanë pako dhe kutime materiale. Personi që shoqëron deputetin Spartak Braho është Ermal Beqiri, i cili u prezantua në zyren e drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve si këshilltar i kryeministrit. Ai është pjesë e personave që kanë kryer auditin e Ministrisë së Financave për kontrollin e sistemit të IT-s në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Këto pamje dhe shkresa tregojnë se Beqiri ka punuar së bashku me një grup personash ende të paidentifikuar nga prokuroria për disa ditë dhe net në dhomën e serverave të tatimeve me pretekstin e kontrollit. Por përveç se i prezantuar si këshilltar i kryeministrit, Ermal Beqiri rezulton bashkëpronari i shoqërisë Alforensik, sipas të dhënave të Qendrës Kombëtare të Regjistrimit. Nga të dhënat rezulton se Alforensik është hapur në tetor të 2011-s nga Ermal Beqiri dhe bashkëpronari Ardian Pollo, pa kohë nga publikimi i videopërgjimit MetaPrifti. Pak ditë pas krimit, kjo shoqëri u caktua nga gjykata e lartë për ekspertimin e videoskandalit MetaPrifti, siç dihet, ata e cilësuan videopërgjimin të pavlefshëm. Kompania vazhdon të jetë aktive me dy bashkëpronar. Ky fakt është në kundërshtim me ligjin për konfliktin e interesit. Drejtoria e auditimit të Ministrisë së Financave nuk mund të caktonte si audituës të serverave të tatimeve një person që është subjekt i këtij institucioni. Një qeveri transparente dhe e drejtë në veprimet e saj do sqaronte se pse këta njerëz hyjnë e qëndrojnë në këtë institucion gjithë natën e në fundjavë. Përse nuk ngrihet një komision i posaçëm që të ketë në përbërje zyrtar aktual, por edhe të shkuar të tatimeve, për të zbardhur atë që nuk shkon në transparencë të plotë. Në vend të përgjigjeve, vijnë justifikime kontradiktore. Deputeti i LSI Spartak Braho sqaroi në një komunikat për mediat se prania e tij tek tatimet ishte në funksionin si kryetari i Komisionit të Sigurisë. Një detyrë për të cilën çuditërisht nuk kishte dijeni zëvendësi i tij në komisionin parlamentar. Nëse zoti Braho do të ishte atje me cilësinë e kryetarit të Komisionit të Sigurisë, ne si Komision Sigurie dhe unë si në kryetari i këtij komisioni, më së paku do të kishim dijeni dhe informacion. Drejtorisha e tatimeve thot në një intervistë për Shekullin se zoti Braho kishte urdhër nga ministri, por nuk kishte hyrë në zyrën e serverit të të dhënave të bizneseve. A i keni takuar ju atë ditë zotin Braho? Unë mund të takoj shumë persona për punë, në institucion ose jashtë. Mund të takoj shumë njerëz që kanë probleme, mund të takoj deputet, ministra, biznesmen, por kjo nuk përbën as çështje të veçantë. Nuk përbën një fakt që zoti Braho hyri në institucion. Ai nuk ka hyrë në zyrën e serverit, por ka hyrë në një zyrë tjetër dhe ka takuar dikë. Ndërsa kryetari i kuvendit Ilir Meta jep një tjetër variant. Nuk ka patur në një zbulim të madhë, sepse zoti Braho ka bërë edhe mua si kryetari i kuvendit për dinin që i ka pasur për rastin konkret, në cilësinë e tij si kryetar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, më ka bërë një shkresë zyrtare prej shumë kohësh, një gjë të tillë ka bërë dhe kryeministri zotit Rama, denoncimin e parë për këtë çështje dhe në prokurori e ka bërë vetë drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Çdo ndërhyrje, çdo fshirje, lë gjurmë dhe rikuperohet. Kjo është tani. A lë gjurmë fakti për shembull që prokurori çështjes është tërhequr dhe për hetimin e kësaj ngjarje është caktuar Juli Zonja, bashkëshorti i zonjës Ornela Zonja që ka qenë kandidate për deputet e LSI-s. Nuk e di fare këtë fakt, absolutisht. Nuk e di fare këtë gjë. Por kryeministri Rama nuk e konfirmoi këtë variant. Në vend të një sqarimi për publikun, sipas traditës, e hodhi fajin tek opozita dhe media. Duhet merre edhe me mbrojtjen e atij derdimenit të kompjuterave, tatimeve, që e kanë vënë të mbrojë lëkurën e tyre, që të shpëtojë lëkurën e tij për tërë asaj që kanë bërë për hesabin e këtyre me librin elektronik të llogarive tatimore. Kujtojnë se duke bërë bashkë me një prokuror që e kanë vënë me dorë aty të task force-a e prokurorisë për të mbyllur çështjet e tyre,
Do një pronar medias që ufshiet bankave se është i zhytur dhe po mbytet nga borxhet. Dhe ca faqe Facebooku dhe ca shfaqe shqupi do ja dalin duken para shqiptarëve si luftarët dinjitos kundër një qeverie që sipas tyre po merr frymën shqiptarëve. Ju a keni marrë një autorizim nga Komisioni i Sigurisë për të shkuar te tatimet? Ke keni mbledhur komisionin? Veprimet e kryera natën dhe jashtë orarit zyrtar nuk u sqaruan, e dyshimet për këto veprime mbeten të forta. Të njëjtën mënyrë reagimi qeveria e pati edhe për ngjarjen e tretë që shënoi politikën këtë javë. Me një stil epidemie, dy deputetë të majtë në Lezhë dhe një në Durrës heqin dorë nga mandati në favor të kandidatëve burra në lista. Ky parlament, të nderuara zonja, të nderuar zotrinj, ka vend për dy veta, ose për kriminalët, ose për politikanët. Me një vend neve nuk mund të rrim plot të dy bashkë. Ose rrin ata të cilët zejnë pengje, të cilët ushtrojnë presion, ose rrin politikanët njerëz të lirë të këtij vendi. Zonja Doda, ju flisni me siguri të madhe për presione, për shantazhe, unë habitem, përderisa jeni kaq të sigurt përse nuk bëni veprime konkrete në emrin tuaj personal si deputete, në emër të gjithë grave që ju mbështesin në prokurorinë e shtetit dhe para drejtësisë. As kërkush nuk i njeh zonjat që është ngritur këtu, nuk i njeh zonjat. Unë ju them që zonja Mereme Delishi është zonja më e nderuar që rreth i Lezhës ka. Është e turpshme këtu të abuzohet me një emër të respektuar. Është e turpshme të përmendet, por megjithatë nuk është e turpshme të jesh i smur. Zonja është në një proces dialize 3 herë në javë dhe ka pamundësi fizike. Ajo hyri në listë për shkak të figurës që përfaqëson në atë rreth. Zoti doktor. Nuk janë të smura, po i kanë kërcënu fëmijë. Nuk janë të smura, por i kanë marrë peng vëzri. Dhe kjo është e vërteta dhe ju e dini, por keni frikë të flisni. Bëjo një trima dhe thoni ashtu si qështë. Kodi heshtjes është kodi mafjes. Pra me ka mundgojen kryeministri, kryetari i parlamentit dhe gjithë të ministrat që janë. Faleminderit. Që ju jeni kaq e shqetësuar për drejtat e grave, këtë e mirë kuptoj. Po që ju s'keni marrë pjesë në asnjë aktivitet të aleancës së grave në parlament, të nuk e kuptoj. Me këtë epidemi dorëheqësh, problemi nuk është se pse Topalli nuk ka marrë pjesë në mbledhjet e aleancës së grave, por përse vallë gratë e majta friksohen dhe lënë mandatin e deputetit. Rastin e kandidatës së LSI-s në Durrës e konfirmon vet Ilir Meta. Ka qenë një vendim i vetë ekipit dhe i vetë skuadrës kandidatës, sepse kanë qenë 13 kandidat të cilët kanë qenë në listën e lëvizjes socialiste për integrim për qarkun e Durrësit, për shkak edhe të rezultateve të arritura, ku rrethi i krujës në qarkun e Durrësit rezultoi si rrethi më në vështërsi, jo vetëm në qarkun e Durrësit, por në gjithë Shqipërinë, i vetmi rreth që nuk pati rritje lëvizjes socialiste për integrim, kanë vlerësuar që edhe për këtë arsye të mandat përfaqësimi ta marri kandidati i tretë që ishte në listën për deputet të qarkut të Durrësit, i cili është nga Kruja, është figurë e njohur në rrethin e Krujës, zoti Bujar Derveni. Grupi parlamentar, duke denoncuar këtë si një ditë të zezë në historinë e parlamentit, si një ditë të ngadhnimit të krimit në parlament, në aktë proteste të fuqishme ndaj veprimit të mafjes, vendos që të dalë nga parlamenti sot dhe qëndrime të tjera doja u komunikoj në ditë që vinë. Braktisja kuvendit mori pak më vonë bekimin e kryetarit të opozitës që u rreshtua për krah grave të majta, që u detyruan të tërhiqen nga mandati parlamentar. Rama dëshmoi edhe një herë, më qartë se kur, bashkë me klanin e tij, se nuk janë gjë tjetër veç se krahu politik i krimit. Krahu politik i mafjes më të rrezikshme në kuvend, shërbëtor
në parlamentin e qeverisë së Krimit, pengjet mafias që u dikton vendimet, vijen e sjelljes dhe gjithçka. Këto ngjarje kanë tensionuar klimën politike në vend. Po si të mos kishte ndodhur asgjë, Gramoz Ruçi ftoi opozitën për të marrë pjesë në komisionin për ndarjen territoriale. Duke shfrytzuar duke i dhënë edhe një kohë mjaftueshme opozitës veç javës kaluar dhe një javë tjetër, duke ftuar që sipas vendimit të miratuar në kuvendi dhe ajo të propozojë emrat e vet, dhe të lëmë që ditën e njëjtë në seancë edhe ne të propozojmë emrat, edhe opozita të propozojë emrat e vet. Ftesa merr nota të forta hipokrizie, kur pak më herët palët ishin përplasur për situatën e rendit publik në vend. Ne jemi dëshmitarë të pritave shtetërore ndaj të burgosurve të liruar. Pritja e Kavajës ishte pritë shtetërore. Zëdhënësi kryekreu deklaroi se policia si ishte informuar. Të gjitha proces verbale të burgun ku vonte dënimin dëshmojnë se oficeri policisë dhe çdo gjë është bënë përputhje me rregullat dhe ishte informuar. Kjo qeveri është i ekstensioni krimit i bandave. Kryekreu i saj ka lidhjet më të fuqishme me të gjitha bandat. Në vend të argumenteve, kryeministri dhe ministri i rendit ofruan atë që njohin më mirë, oratorin politike të sulmeve ndaj opozitës. Janë bërë njësh me baltën e rrenave dhe të shpifjeve dhe vetëmja gjë që din të bëjnë, është bëjnë pis gjdo gjë që prekin, ku do ku shfaqen, sa herë që flasin. Janë kadandisur në burimin më toksik të mbetjeve politikës zvjetër komuniste, të luftës me tjetrin, jo me idet e ti. Është e papranueshme në të gjitha skenaret e të bërit opozit në të parlament, se si mund të qohet ish kryeministri, njeriu që për 23 vjet i është ngjitur ti popullit si miz kali, të qohet këtu dhe derdh vrerë dhe akuza gati kriminale, për cilat duhet mbaj përgjegjësi një ditë, lidhur me atë që do të thotë. Unë e di, tha, se disa prej tyre duke u nisur nga pragu i shtëpisë janë hallë masë, kanë bërë shumë këqija. Kështu e ndërsen krimin kundër opozitës, ky palo kryeministër. Ti mendon se mundoj prokurorin dhe gjyqtarit, ti tregoj ai dhe jo ligji e drejtësia, se kush ka bërë keq e kush jo. Një kryeministër që flet kështu nuk pranohet kurrë në klubin e demokracive perëndimore, por flaket jashtë si një relikë e vjetër e antishtetit, antiligjit dhe antidemokracisë. Fatkeqësisht, ditën kur u bë ky debat, bilanci zyrtar regjistroi dy ngjarje të rënda: shpërthim me tritol të një ndërtuesi në Durrës dhe një përplasje të rëndë të furgonëve të policisë në jug të vendit. Ndërsa dy ditë më parë, një sasi tritoli ju vu një kryetari komune në Vlorë. Braktisja e parlamentit nga opozita javën që lan pas tregoi se palët janë akoma shumë larg edhe për reformën e pritshme të ndarjes territoriale. U duk sikur kryeministri Rama i mbylli gojën opozitës duke i ofruar bashkëkryetarin dhe të drejtën e vetës në komisionin e posaçëm parlamentar siç ishte kërkuar. Por opozita tashmë duket se nuk e beson. E kërkuam majorancës që në radhë parë zbatoi konsensusin që ka pasur për marrëveshjet e mbarshme, nga të cilat kryesorja më e rëndësishme ishte ajo e ligjit për nëpunësin civil që u miratuan parlament me një majorancë absolute, të zbatoj marrëveshjet që kanë nënshkruar vetë edhe me europarlamentar për mos prekjen e institucioneve të pavarura, siç janë IDDKP-ja për shembull apo AMA, sepse nëse nënshkruajmë sot marrëveshje dhe nesër i shkelim siç ka ndodhur deri më sot, atëherë çfarë kuptimi ka nënshkruar marrëveshje të reja? Kushtet e reja të opozitës së sotme ngjajnë me aksionin e opozitës së kaluar, që kushtozonte tre ligjet e integrimit me ngërçi në qarkun e fjerit. Por ndryshe nga modeli Rama, Lulzim Basha duket se preferon denoncimin publik dhe komunikimin me ndërkombëtarët, por jo braktisjen e përhershme të parlamentit. Përballë na ke. Përballë në kuvend, përballë çdo hapësirë të komunikimit me qytetarët,
në sheshet e protestave dhe revoltës që po ngrihet anë mban vendit kundër kësaj qeverie. Kjo javë ngjeshur me ngjarje politike nuk pati risinë për plasin e njohur mazhorancë opozit që solli largimin e pakicës nga kuvendi. Zhvillimet treguan se mazhoranca Rama po përdor të njëjtin stil si paraardhësi. Në vend të përballjes me problemet, po harxhon energji pa fund me sulme verbale ndaj opozitës. Ndërsa në vend që të punoj, po numëron gjobat e papaguara nga mediat. Para se të dilin nga shtëpia në mëngjes, kur vishenin për shkuar në punë, agent tatimor, agent doganor, inspektor të shtetit shqiptar, që paraqiten në dyert e kompanive, në dyert e dyqaneve, në mjedise publike, pa larë, të pa veshur si çdohet, të pa sjellshëm, janë turpi yni përbashkët. Etiketën Zoti Rama mundohet ta bëj mirë, po shishja e tij nuk ka asver të mirë, edhe shishja e tij nuk është ndonjë cilësie të mirë. Unë besoj se shqiptarët më kollaj besojnë që Saliu është komik më i madh se Mr. Bini, sesa të besojnë që Saliu është patriot më i mirë se Ali Ahmeti. Tu është gjithmonë logjika e logoreve, nuk ka pak përpjekje për të respektuar të vërtetën. Natyrisht që kjo nuk është e lehtë, edhe unë nuk pretendoj se jam duke e respektoj të vërtetën, por në parim duhet të udhëhiqemi gjithmonë nga ai postulati i famshëm që na vjen nga Greqia e Vjetër, që e kam mik Sokratin, por kam më shumë mik të vërtetën. A mund të ndodhi një deja vu që një ditë ta shohim Zotin Basha të vinë gjirin e Lalzit për ngjala? Si për ngjala? Që do thotë për të ndërtuar një marrëveshje tjetër me ju që lë mbas shpine aleancën me Ramën në funksion të një koalicioni tjetër? Së pari unë kur ftoj dikën shtëpi edhe e pyes për menun që preferon. A keni ndryshuar qëndrim për Edi Ramën? Ju keni të mirë që bëni edhe emision, bëni edhe libër pastaj. Kam gati tjetrin për në nëndorë, do t'ju alë surprizë.